Rihanna provokon sërish, artistja nga Barbadosi ndodhej në kryeqytetin britanik Londër si pjesë e turneut të saj 777 në 7 vende të botës. Këngëtarja kishte zgjedhur një veshje të pazakontë me imazhin e një dore që mban një cigare, por ajo që tërhoqi vëmendjen ishin lëvizjet e saj, që të kujtonin ato të Michael Jackson. 24 vjeçaria ka dhënë koncerte në Meksik, Toronto, Stockholm, Paris dhe Berlin, përpara se të shkonte në Londër. Të gjitha udhëtimet janë bërë me një avion privat Boeing. Dalesa e fundit e Rihanës do të jetë New Yorku. Mbretëresha e Britanisë Elizabeta II u takua me hyjet e popit britanik në Royal Variety Performance të zhvilluar në Royal Albert Hall në Londër. Ajo shtrëngoi duart me artistët e pranishëm, mes të cilëve ishte grupi i vajzave Girls Aloud, të konfirmuara si princeshat e popit, dhe këngëtarja Cheryl Cole, me të cilën mbretëresha pati një bisedë gjatë. Cole dhe vajzat nuk nguruan të shprehin kënaqësinë për takimin me monarken, si dhe me dukën e Edimburgut në faqet e Twitter. Mbretëresha u njoh gjithashtu me grupin One Direction, këngëtaren e operas Catherine Jenkins, këngëtarët Kylie Minogue, Robbie Williams dhe Alicia Keys. Anne Hathaway zbulon planet e saj të së ardhmes. Aktoria ka deklaruar se dëshiron të ketë një fëmijë. Pak kohë pas martesës me Adam Schultz, Hathaway pozoi për revistën Hollywood Reporter me një fustan të zi, duke i ushtuar grupit të aktorëve që deklaruan për rubrikën Actors Round Table. 30 vjeçaria tha gjithashtu se ishte nervoze për rolin e Fantinës në filmin Të Mjerët, pasi nëna e saj kishte qenë në një turne për të njëjtën pjesë. Megan Fox është një nga femrat më të bukura të Hollywoodit, këtë e tregon pamja e saj. Aktoria ka ardhur në formë të shkëlqyer vetëm 2 muaj pas lindjes së djalit të saj të parë. Noah, aktoria e Transformers, duke elegante dhe e qetësuar pavarësisht ndryshimeve në jetën e saj. Ajo kishte veshur jeansa të zeza që i tregonin format. Që pas ardhjes në jetë të birit, aktoria është fotografuar me bashkëshortin Brian Austin Green, por asnjë foto e fëmijës nuk është bërë publike.